Era eftote e maleve frynte mbi pisten bosh, duke sjelle me veteren e tokes selagesht, dhe kugjtimet e koheve te kaluara. Keli ishte I mbuluar me rete trasha, duke e bere mjedisin edhe me te zimta, në mes të kesaj skene. Të heshtur kendronte Orion, kali dikur I lavdishem, tani I vetem dhe I heshtur. Syta e taj të eret ishin gullur në vigjen e finishit, si të priste diska ke nuk do të vinte kurri. Shala ishte ende mbi shpinen e taj, por zbrazet. Pesha e mungeses ishte me e rende, se qërungarkese kë kishte mbajtur ndon gjehere. Aroma e lekuris se vjeter të shales, imbushte flegrate hundes, duke I shelen dhe menditet kur, ajde kaloresi I taj ishin një ekipi pandashim. Tani, ajo arome ishte vetëm një kujtëse, e hidhur I asaj kë ishte humbur. Orion, lëvizi pa koken, duke degjuar të ngujshën ates, për gjithçka kë degjuaj ishte hesqa. Es një ze I njohur, as një tirje e bute nga kaloresi I ti, vetëm era kjo fishkelente mes pemeve dhe hapat e largët të kafsheve të nates. Një një boshleku e mbertju, një zbrazeti kë nuk mund të mbushaj me asgjej. E kushtoj ditën e fundit në piste, si s'dogare qeter, atë kishin filluar me shprese dhe vendosmeri. Por pastaj një reshkitje, një renje dhe gjithë s'kandrishoj. Kaloresi I tij nuk unë ngrit me, Orion kishte kendruar praneti, duke pritur, duke shpresuar, por me kot. Ata e kishin marre dhe a nuk u kthe me kurre. Tani që donate Orion kthehej në atë piste duke pritur një riktim që nuk do të ndodhte. E në gjeu një dimgje të telene gjoks, një gjengje që nuk mund të shpegonte, ishte si të kërkonte diçka që I dinte se nuk do të gjente me kurre, por prape e priste. Në distanse, dritat I strehes se kuajve ndrisonin butesisht, duke ofruar një ngrotesi të larget, por Orion nuk levizi, ai këndroj ati, nën kjelin e mbuluar me re, duke degjuar heshtjen dhe duke ngjire e ren, eftote kej perkedelte trupin. Ai ishte një higje e vetvetes, një kujtim I gjalle I asaj kë dikur ishte. Orion uli koken, duke prekur token me buzet e ti. Ai ngjeu lageshtina e tokes, e ren I barit të njome. Kujtimet e tjera I erdhen në mendje, ditet kur ei, dhe kaloresi I te stërviteshin se bashku, kur s'do gare ishte një aventure, kur s'do fitore ishte I jembel. Por tani, ato dita dukeshin kak larg. E ngriti koken përseri dhe shikoj drejt vijes se finishit, një shprese e vogel, e pashpjegueshme ende jeton të brenda ti. Ndoshta, ndonjë dita, ai do të degjonte përseri zerin e njohur, do të ngjente përseri doren e butem bi kafen e tij. Por telle brenda vetes, ai e dinte të vërteten. Dhe kjo e vërtete ishte me I rende se që do barre ke kishte mbajtur ndonjëhere. Orion mori një hap prapa, pastaj një tjetër. Ai ngjeu një gjengje frike, një hezitim kë nuk e kishte ngjere kurre me pare. Ei, kë dikur ishte. I patjeshem, tani ishte I thjerë nga brenda. Ai e dinte se nuk mund të kthehej pas, por as nuk mund të ekti përpara. Ai ishte I mberthjer në një vend ku koha dukej se kishte ndaluar. Në strehen e kuajve, një kujdestari vjeter I vezgonte. Nga larg, ai kishte pareshume kuaj në jetan e tajj, por as një si Orion. Ai ngjeu një dimgje në zemër, duke e ditur se disa plagje nuk mund të shëroheshin me kalimin e kohes. Disa hamgje ishin tesht shumë të meda. Orion kendroj atiper. Në kohë të gjate, derisa nata u bërë me erredera u bërë me eftote. Me në fund, ajo këtje ngadale drejt strehes, por s'do hapishte I rende, si të mbante peshen e gjithë botes mbi shpatullat e tigji. I edinti, se nëser do të ishte nxhe dite qeter e nxejte qeter nejte e gjajte e pritjes të shprese se kote. Por pavarësisht gjithçkaje, ai nuk mund të ndalonte se pritur, sepse ndon gjehare, shpresa ishte e vetmja gje që na mbetet. Dhe per Orionin, ajo shprese ishte e lidur me kushtimin e ngjemi ku kë nuk do të ektehej me kurre. Orion ishte përsëri në hipodrom, vendi ku gjithçka kishte ndryshuar për ta. Fusha dikur e gjalleruar tani ishte e heshtur, e mbuluar me bartegjate dhe portat e gares të ndryshkura. Era frynte lete,
duke sjellë me vete kujtim të kohëve të shkuara. Ai këndronte pranë rrethojës, duke veshtruar pisten bosh, ndërsa kujtimet e garës së fundit i versionin mendjen. Ishte një dita e ngrohtë pranverore në Tiranë kur gjithçka ndryshoi. Orion dhe kaloresi i tij, Arbeni, kishin kënë nxë ekipi pandashemperve të Miradhe. Ata kishin fituar shumë gara së bashku, duke ndarë nxë lidhjet e vesante që shkonte perte i fjaleve. Por gjate, asaj gare fatkeke, Arbeni humbi ekuilibrin të rangashala. Orion në nxeu me nxehere mungesen e peshes se tish dhe undal, duke u kthir per të pare mikun e tish të shtrire në toke. Gjerezit vrapuan per të ndihmuar, por zemra e Orionit e dinte tashme të vertet e në hidur. Pas asaj dite, gjithçka ndryshoi per Orionin. Ai refuzonte të hante, duke lënë të paprekura, edhe ushqimet e tij të preferuara si mollet e fresketa nga tregu i Tiranës. Trupin e tij filloi ta humbiste peshen, dhe site e tij humben shkelkimin e. Dikushem, ne të di kalonte duke këndruar zgjuar në stale, duke pritur zerin e njohur të Arbenit, por ai nuk erdhi me kurre. Kur trajneretu per pokenti vendosnin një kalore steri, Orion reagoi me një egersi që askush nuk e kishte. E pari me pari, ai u ngrit në kembeti pasme, duke të ndërkoke dhe duke refuzuar, që do perpjek gjëper të hipur. Lidhja që kishte me Arbenin ishte unike, dhe ai nuk mund ta zëvendësonte atë me asken qeter. Ditet kalonin, dhe Orion u bë gjithë një ime i tërhekur. Ai këndronte larg kuajve të tjere, duke shmangur çdo kontakt. Edhe kur i leshonin në fushe, ai nuk vraponte me si me pare. Vetëm do gjehere, gjatë në teve të këta. Ai dilte dhe vraponte vetëm në pisten bosh, duke nxjerrë erën që i përplazej në fytyre. Por gjithmonë ngjente mungesen e peshes se Arbenit mbi shpine. Ngjena te Orion u largua nga stalla dhe filloi të qepa një drejtim të kaktuar. Ai kaloi rrugët e heshtura të kitetit, duke kaluar pranë sheshit Skenderbej dhe Xhamise e Tembej, duke nxjerrë higjet e nates që i rrethonin. Kur reagimi filloi të zbardhe, ai gjeti veten pranë varrezave të qytetit. Para ti ishte varri i Arbenit me një plaketë tjeshtë mermerike mbante emrin e tij. Orion këndroi ati duke veshtruar gurin e ftohtë dhe një gjengje boshleku e mbuloi. Në atë moment, ai leshoi një hingëllim të gjatë dhe të dimshme që thiu heshtën e mengjesit, ishte një thirrje per mikun e tij të ëmbur, nxë shprehje e dimgjes dhe mungeses këngjente. Por vetëm heshtja ju përgjigj. Nga gjodite, Orion vazhdoi të jetonte në stalle, por zemra e tij mbeti e tjerë. Ai e dinte se gjeta duhet të vazhdonte, por mungesa e Arbenit do të ishte gjithmonë një plagje e hapur në shpirtin e tij. Aroma e tokës së lagut ende ndihesh në agjer kur kali un aksor nga stallat e mengjes. Ai nuk kundërshtoi, nuk rezistoi. Vetëm eqi me koken ullur pa shfakur asgjë. Kishin kaluar muaj që kur Arbeni ishte larguar, por pesha e mungeses së tij ende ishte i rende. Nuk kishte rende si sa zera të rinjë përpikeshin ta terrisnin, as njeri nuk tingallonte si i ti. Guxlestari e qoj atë në pisten bosh të garave. Djeli polinte, duke ngjirosur qiellin me nuanse portokalli dhe ari, që reflektonin në sita e erret të kalit. Ishte hera e pare pas gjavesh që ai shkelte ati, heshtja e vendit e mbiste. Me pare zhurma e tundrave mbi toke ishte sinje daule që shokeronte, do ragjet e zemres së tij. Tani gjithçka dukej e vdekur. Pa jete, pa kelim. Në distanse, një siluete leviste, kali ngriti lehtë koken. Ishte një gjale i ri, i dobet me hapat e pasigurt. Nuk ishte Arbeni, ai e dinte kete, por diçka tek ai beri kë kalite mos e shmangte shikimin. Gjali ju afrua ngadale, duke mbashtur një kopet e vogël molle në pellamben e dores. Edi këtë mungon ai, peshperiti, duke zgjatur frutin. Kali puliti si të ngadale pa levizur, aroma e molles ishte e njohur, kushtimet i kaluan në mëngjesitika tempreta, keshgja e Arbenit, mënyra se si ai gjithmonë toshte, se kali ishte vellaj i tij, jo thjesht një kale.
Ngrotesja e dorese te ke kalonte mbi kafen e ti pas qodugari, dimgja I shpoj kraharurin. Një peshi e padukshme I shtrengoj fytin. Syte I ju mbushen me lot, a I berin që hap prapa, gjali nuk insistoj. Vetem u ull në rere, ende duke mbajtur molen. Në regull, murmuroj. Unë e pres, kali këndroj ati I palevizur. Luke e vezguar, era friu butesisht duke I cregulluar floketi e rreth gjallit. Kishte durim ne shikimin e tij, diçka ke kali nuk I kishte pare prej kohesh. Njerëzit gjithmonë donin kë ai tek tehesi me pare. Te haronte, por askush nuk e kuptonte që te harogje ishte e pamundur. Perdite me radhe gjali u këtje, gjithmonë me një kope mole, gjithmonë duke u ulur nete në gjajtin. Vend, duke pritur, e kure nuk perpikaj të prekte, kure nuk perpikaj të detironte, vetëm këndronte ati duke folur me zete ylet per gjera të zakonshme, per mënyrën se si era ishte bere me eftote, per kuasht e qireke, duke shin se I mungon të ai, per mënyrën se si bota ende leviste, edhe kur duke se gjithçka duhejte kishte ndaluar. Derisa, një mëngjes, kaliberi një hap per para. I Roma e molles I mbushi flegrat e hundes, dhe kushtimi erdi sinje godice, por ai nuk u tërhok. Fytyra e tij prekulete pellemben e dore se gjallit dhe per një moment të shkurter, boshleku brenda tij duke me pakithelle. Gjali buzekeshi por nuk tha asgje. Vetem këndroj ati, duke lexuar ke kalit e merë të kohen e tij. Per here të pare pas muash, diçka brenda tij ndrajshoj. Nuk ishte sherim, nuk ishte lehtesim, por ishte një fillim. Antenate, kali nuk këndroj shtrirene si pin e erret të stales. A këndroj në kembe, duke vezguar kjelin permes dritares se vogel te hapur. Hena ishte lartë, duke ndrisuar gjithçka me nje drite argjendi. Nje zej larget, der hoki vemen gjen e ti. Të ke shura, gjo të arbenit, por të dikush ke dukej se kishte të njajten shpirt të lehtë si ai, të nëserme, gjali ishte perseri ati, kete here, jo me nje mole, por me diçka ndryshe. Një kope e vogel pelhure e kuke, e palosur me kushdes, gjeta kete mes gjerave të arbenit, ta zeri I tij I ulet. Mendova se mund të doje, kalien gju aromen e pelhures para si ta shite mire. Aroma ishte e ti, e atyre, diteve te grav, e zatire momenteve kur gjithçka dukej se kishte kuptim. Si në gjë nje shtrengim në kraharor, nje dimgje te ngrohted himal, por në vend këte terhikej, e sa fruj fytyreng te mori kopen e pelhures mes dembeve. E këndroj ati duke e mbashtur, nuk mund të leshonte. Ishte si të ishte, per një sast, arbeni per seri ati. Qonem ishte kocka, por disi ende I pranishem, në arome, në prekje, në kujtim. Gjali këndroj në heshtje, nuk kishte nevoje të thoshte asgje, sepse ai e kuptonte. Të ne, e të moment, kali e dinte ke ndoshta vetem në ndoshta, e nuk ishte ak vetem sa mendonte. Ra e ftohte e maleve të shkiperise per shkonte le kurensi tika të voglat e padukshme. Na ta kishte reni, dhe këte sia e stalez prishej vetem nga feshferima e eres ke hynte permes dhe rasave te vjetra të drurit. Në një tepta e ret, kali këndronte I palevizur me koken ullur, syte e tij të ngulitur të dera kë. Nuk do të hapej me kurre. Aroma e sanes persihej me eren, e pat konjve te konsumuar. Gjithçka atim bante gjurmet e ti. Burrike gjithmonë e vinte me hapa te sigur të njefis kelimet e leti. Burrike prekte krifen e time. Një butesi të heshtur, que fliste me zeta uletner sa strengonte ripate shales. Portani aroma e ti posbehej, te mete ed espresa. Kali hingal juleta, si të teriste dike ke nuk të tek të heshme. Trupi I taj ishte do besuar, si të dikur plot gjalleritani dukeshin të zbeta. Ditet kishin kaluar ke nga agjugare e fundit, ke nga hera e fundit ken gju peshen e kaloresit të ti gjëmbi shpine. E jedinte ke diçka nuk shkonte ke parasita degjon të zhurmen, e trupit ke binte ne toke. Parasitin gjente shalen bosh, boten ke rotullo hejret tij ndersa turma bertiste.
Ai kushtonte shigjen e hidur të pluhurit, e ren e gjërses dhe të gjakut, në gjeu tensionin ne agjer para se gjithçka të shembejgj, dhe pastaj vetem heshqe. Gje heshqe me e rende se qdo rizim, kë atëhere ai refuzonte të vraponte, refuzonte të leviste, të qëret vinin e preknin për pikeshin të binnin, por asgje nuk funksiononte. Stalla ishte berenje, bur ku koha nuk kalonte, hiet zgateshin në përmure, duke valezuar në ndritën e zbehtet e lambes se varur në tavan. Dhe, pastaj një në te, hapat e një të panjohuri prishën monotonine, një burre me zete tele, me duar të forta dhe një eret e ndryshme. Ai u afrua nga dale, duke folur fjale kë kali nuk i njehte, por toni ishte i njohur. Kishte durim. Por edhe vendosmeri, burri soli nje shaletere. Lëkura ishte e forte, shume i ri, pa konsumimin e duarve ke zakonisht lironin ripate sa. Kaliu terhok muskusht e titet endosur, veshet e kthir prapa, por burri nuk e detiroi, vetem kendroj ati, duke lezhuar kohen të kalonte, duke pritur kë e të pranonte. Netet kaluan dhe burik gjithmon e kthehej, me kuqdes e afronte shalen duke prekur lekuren e kalit, duke e lezhuar atë të njente që do detaj para se te perpikesh ta hipte. Por diska brenda tij rezistonte, a I e dinte ke, nese pranonte kjo du të thoshte ke gjetri ishte larguar perfundimisht, ke nuk du të kthehej mu. Gje jave me vone, burri provoj diçka ndryshe. Hapi portate stalles dhe qoj no, fushe. Fladi ishte iftote, por aroma e toke se lagur silte nje në gjengjet e vjeter. Kali hezitoj, shikoj horizontin, si te kërkonte nje shengje. Dhe pastaj, burri peshperiti diska. Nuk ishte njejta ze, por kellimi ishte. I një shem, kishte njeftese nej ato fjale, një thirje per diska ke aj nuk e dinte ne se ishte ende jafte të bente. Per një sast, kalimbylli syte dhe kushtoj, kujtoj kur vraponte pa frike, kur era godis të lekuren e tij, kur tundrat preken token me nje ritem të persosur, kujtoj se si ishte të fluturoje. Dhe pastaj, me nje frime marje të vetme, ai unis per para. Fillimisht ngadale pastaj, me shpejt, toka u zhduknën te, dhe per një moment, ai nuk mbante as një peshe, nata e mbeshtolli dhe ai vrapoj pa pare prapa, pa njëre peshen e mungeses, vetem vrapoj, si kur e gjit e bota varej nga ai momenti vetem. Ketezia e asaj mengjesi duke zhme e rende se kurre, sta la, ge dikur gjehonte nga tingush të gjallet e tundrave, tani ishte një varë kushtimesh, kali vjater shikonte nga porta, sejte e tiste zbete dhe frime margjaj nga dalte. Pritonte, gjithmon e priste, timgja nuk ishte me vetem. Fizike por nje boshleki të lede I padukshim brenda ti, di tet kalonin, në tet zvarit e shin, por koha nuk e fshinte ate ke kishte ndodur. Në garajen në fundit, kur në gjë trupin e kaloresit të reshkiste prapa, nuk mundi ta kuptonte. Vetam e kuptoj rëndesin e kur aroma e gjakut dhe zurma e britmave cane ajrin, a I ndaloj, edhe kur instinkti I thoshte të vazhdonte, këndroj ati, I palevizur, ndërsa të qiret vraponin peret. Zemra I rrite fort, kembet I drideshin, syte I kishte ngullur në skenen ke po zhvillohej, por kaloresi I taj nuk ungrit me kurre. Pas asaj dite, bota u be me iftote, njerezit e qerevinin, per pikeshin ta ushkenin, flisnin, me te, por as gje nuk duke me I drajte. Muskugjit e ti dikur te forte filluan te dobe suheshin, ushkimi hambi shigjen, koha hambi kuptimin, ai nuk donte te vraponte, nuk donte te dilte, gjithçka dukej e kote. Shalajnda ishte e varur në te njajtin vend, e paster e paprekur sikur priste, por aje dinte ke nuk du te njente me kure ate peshe të njohur mbi shpine, nuk du te degjonte me zerinke e udhezonte, nuk du te kalonte me vjen e finishit në tinguisht e duar trokitjeve. Kure me, kali vjetër I vezgonte nga larg, por nuk perpikej tu bashkohej, garat nuk kishin me kuptim. Ira kunder fytyres, godicja e tundrave në toke, adrenalina, të gjithaj perkisnin një kohe kwe kishte kaluar. Netet, ishin me të kekigjat.
Heshtë absolut ndër pitej vetem nga fesh ferima e pëmeve dhe pesh perimat e eres. E mbilte site dhe shihte. Shihte diten e gares se fundit. Shihte kaloresin duke buzeke shur para nisjes. Në gjente tensionin e ajër, dridjen e pistes në tundrat. Në gjente peshen embi vete, komanden e forte, harmonine e persosur. Pastaj, përgjeton të perseri momentine sakte kur gjithë shka ushem, trupi këbinte, rezimi, gjakun, dhe ashperimin. A i zgjohej i tronditur, flegrat e hundes, të fryra, zemra duke i rahur fort në kraharor. Shikon të peret, kërkon të priste, por nuk kiste askend. Njerezit përpikeshin për gjithçka. Në deronin ushkimin e tij, e qonin për shetitje, e linin në kulote në ndjel, por ai nuk don të djel, nuk don të hapesire, don të ate kë nuk mund të kishte, një dita u shfak një gjale i ri, nuk ishte kaloresi, por kishte diçka në sita e tij kaj duke e njohur. Ai nuk u perpok të hipte, nuk soli kam shike as komanda. Vetem u ul prane stalles dhe kendrojati i kete. Kali e vezgoj nga larg, pa ju afruar, por edhe pa, u largër. Ditët kaluan dhe gjali vazhdon të tek thehej, fliste pak, por gjithmone silte diçka, ndonjë here nje mole, ndonjë here vetem pranine e ti. Le pa e kuptuar, kali i vjetër filoi televiste per seri, fillimisht, vetem ngrinte koken kur gjali vinte, pastaj afrohej nga dale, derisa në një ditet e zakonshme, në gjeu diçka ndryshe. Një djeshire potuaj se e harruar, gjali ungrite, patene askgje, filoi të ekte ne perfushe. Kali e ndoki, fillimisht nga dale, pastajme me shume vendusmeri, era i preku lekuren për seri, në gjeu token në tundrat, diçka brenda tij e vogelde e brishte, duke se po zgjohej. Nuk ishte si me pare, nuk do te ishte kurre, por ne ate moment, ne ate hapte hezituar. Ai kuptoj ke hende ishte ati, ende existonte, dhe ndoshta, vetem ndoshta, ende kishte nje arsie per te vazhduar.